Paralelisht thua që të kemi mundësi të shohim një efekt. Që shkojmë tek nordikët edhe tek vende të tjera, pra ne këtu kemi problemin akoma më të madh sepse duke referuar tabelës së parë, po ti ndajmë në 3-4 kategori tek çështja e besimit, ne besim sparit huaj, dhe kjo është genetike se një vend i krijuar nga konferenca ambasadorëve, domethënë duhet vazhdoj. Së dyti është spak me përfaqësitë fetare dhe presidentin. Dhe në grupin e tretë është qeveria dhe më poshtë qeverisë janë ato që presupozohet ishin motorët aktiv në këtë luftë, shoqëria civile, mediat dhe gjykatat si finalizuese. Pra, problemi është edhe më i rëndë nga që mendojmë. Edhe nuk do presim domethënë sinjale shpresë për rrugën e duhur në një kohë të shkurtër. Në gjithë këtë që analizuam. Sinjalet i kemi, domethënë sepse domethënë treguesit këto janë sinjale. Çështja është se kush do t'u bashkohet si do i përdorim këto sinjale. Jo, kush do t'u bashkohet, sepse dakord, është spaku, kush do ta pasojë? Domethënë, a do të jetë media më mirë se sa qeveria, a do të jetë shoqëria civile më mirë se sa qeveria, a do jenë përfaqësuesit fetar në krye dhe të jenë më të zëshëm, se të mos harrojmë ne kemi kaluar një traumë të madhe para 25 vitesh, për shkak se përfaqësuesit fetar heshtën. Trauma e madhe e fajdeve. Domethënë, nëse do të kishin përfaqësuesit fetar, do të lexonin, të kumtonin, të predikonin atë çfarë thuhet në librat e shenjtë, atë çfarë thuhet në librat e shenjtë. Edhe për korrupsionin thua duhet prekur edhe ai nervi moral i qytetarëve. Gjithë pjesë e moralit. Gjithë populli shqiptar nuk do të shkonte të çonte para te sudja. Pra kjo rendja e madhe pas kapitalit financiar pas 90-s në kurriz të kapitalit moral ka sjell në këtë situatë që ne ndodhim sot. E dyta është mentaliteti që ligji është shumë i mirë, por kush do ketë punë me mua? Do të thonë gjithmonë është probleme tjetrin. Blendi. Jo thjesht një përmbledhje.